Përshëndetje nga kuzhina Neri. Sot kam vendosur me nda me juve edhe një video, një shpjegim të dy përbersve që juve ju nevojiten, sidomos motrave. Kjo shkon po ashtu edhe për vëllezërit, por konkretisht për motrat, të cilat kanë rëmje të pandalshme të flokëve. E kom postuar recetën 1-2 herë për mungesë të hekurit. Një ndër recetë e kom postuar që përgatitet pra me mjalt, me rushterur, me një karrot, edhe e keni tek videot e mia në YouTube, është super efektive. Tjetra recetë ka qenë pra me çajin e hithres, kush ka mungesë të hekurit. Dyjat janë pra receta që ju ndihmojnë tepër kush jeni pra pa gjaksi edhe mungesë të hekurit në trup. Dy gjëna që janë kryesore, një është mungesa e hekurit në trup, kur keni rëmje të pandalshme të flokëve, sa që thuni çdo ditë, po do më vetë qel, pra pa pik flokëve. Këto dy gjëna që juve ju mungojnë, shkoni tash te mia ku edhe thatë bëne këtë analizë, bëne atjetrën, bëne këto, tash se cila analizë kushton kanë çmim këto, bëne këto, jo ajo, jo kjo, jo kështu. Provone këto dy receta që i kom postu po ashtu, jo them gjithçëshme me e provu, sepse është tepër e mirë ajo me mjalt dhe me rushterën që e kom përzije me karrot. Numër 1, çaji hithres me atë recetën, pra me rushterër që e kom postu për mungesë të hekurit. Numër 2 është që të dyjat janë kryesorët për juve që ju nevojiten për trupin tuaj, pra kur keni mungesë të hekurit edhe vitamina D. Unë jo thash edhe një herë në fillim edhe prapë po them, shkoni te mjekët, jo bëne këto, jo bëne këtë analizë, jo bëne ato, veç humbje të kohës edhe humbje të pareve. Që të dyja janë numër 1, pra çaji hithres, çaja që kom postu tjetra recetë, se cilën për ty në cilën e përdorni është perfekte. Çajt hithres me pi 3 herë në ditje, tepër e mirë, pra për pagjaksi, mungesë të hekurit, po ashtu ajo receta tjetër, edhe mungesa e vitaminës D. Tash keni çdo lloj tablete me ble, janë vitamina pra, vitamina D3, tash dozën çfarë doni mundeni me morë, ka në çdo market ushqimor ku është ajo pjesa ku shiten pra këto vitaminat për flok, për thaj, që janë pra vitaminën D e gjomni çdo kund. Ka në Rossmann këtu në Gjermani, ka në DM, ka në Mülla, ku doni mundeni mi ble pra. Që të dyjat përdorni, keni me pa edhe vet, asnjëherë s'keni me pas rëmje të flokëve, me të vërtetë, sepse mungesa e vitaminës në trup edhe mungesa e hekurit në trup, sidomos për juve që punoni me kompjutera edhe jeni ton ditën shembull, ngujut me thonë kështu popullor që jeni ngujut ton ditën veç atë pauzë kur delni, nuk ju kapin rrezet e dillit, sidomos verës. E keni pa të ne në Kosovë shembull kur të merr verës nxehtë, me një herë të ne hot himi në rrije se na kalli, dilli, krejt o kallëm. Nga në se më najnë dill, rrezet e dillit, vitamin D, pa pare, elhamdulillah, prej Allahit, shkojnë e hin e ngujohen tashti mrena, ose në për funilisa, aty ku ka hije. Ky është gabimi më i madh. Tani dimnit, pra gjatë sezonit dimnit, ku ka të në omër dhim, o ktheu verë se kemi bëj gore. Kjo është pra mungesa e vitaminës D, që vjen normal natyrale prej diellit, rrezeve të diellit, ku qëndrojnë në diell, por gjatë dimrit diell nuk ka, kështu që vitamina D, mungesa e vitaminës D, po ashtu edhe tek pleqt ashtu, kur të njihen të lodhur, kanë dhimbje të eshtrave, krejt trupi që shtojnë lami me bos, po kemi as fuqi. Që të dyja janë pra mungesa e hekurit edhe vitamina D kryesorët që juve ju bin flakt, ju thomin eshtrat, jeni të lodhur, pa fuqishëm. E keni pa që shtojnë tash sa ba, po quhemi, o nuk kam qef, as po kam qef, edhe as nuk po kam fuqi, që të një kafe më që me qitë për veti. Qaq ladhshëm për një veten më konsen, kisha flajt ton ditën. Ju garantoj 1.000.000% me thonë % që të dyja janë që ju mungojnë në trupin tuaj. Çaj natyral të hithres, Allah na ka fal,
sikur se me mbledh natyrë, kur kom thonë gjatë verës, mbledh në terne, 100 herë kom postu video, edhe kur kom qitë pite, e kom theksu pite me hithra, e kom theksu mbledhni edhe terni, e keni qojnë falas prej Allahit, alhamdulillah. Mandej përgadit në edhe atë recetën që kom postu tjetën, e gjonin kanalin tim dyjat, plus që të tableta vitamin D, keni me pa edhe keni me shkru vetë me dur të ju, e keni me thonë, o njeri prej se ja fillum shtë receta edhe vitamin D me përdur asnjëherë problem, sepse asnjëherë mjeku nuk na ka thonë këto me por, se mi thonë mjek këto, veç është duh me mbyllë të praksisat e veta ose banatuat, kështu që përdërni që to edhe keni me pa, keni mon falenderu, 3 herë në ditje pra njerë për them, qajt hithras me pi 3 herë në ditje, plus që ato me mjolt, natural është, mjolt, karot, me rrush terër, pra i përzinit gjitha, edhe keni me pa rezultatin për flokët e juaja, për trupin që ndinit lodhër, për dhimbjet kocka, për ndryshe teshtrave, edhe keni më bindë 1.000.000% vetë. Juve ju përshëndes përzemërsisht, desha veç ta ndaj edhe këtë informacion me juve që është i vlefshëm jo veç për juve, por për mua, për kërejt, neve njerëzve pra që i keni pashtu qëto probleme me rabjet e flokëve. Ju përshëndes edhe njerë përzemërsisht, ju falenderoj për çdo pëlqen recetat mia e deri në recetën e radhës nga kuzhina njëri të them, miru pafshim.